në më thënë ideja edhe interesi joni të gjithëve është që të gjithë të dimë çfarë është në mënyrë që të kemi mundësi ta kapim përpara se fëmia ta konsumojë. Ariola, i dije gjithë këtë lloje? Absolutisht jo. Do të thënë si ndihesh ti si një nën kur sheh kaq shumë lloja? Të them të drejtën. Dhe kaq të padallueshme. Të them të drejtën, fillova pak të dridhem në këtë moment. Sepse duke qenë se fëmijët janë të ekspozuar shumë të ekspozuar, qoftë në rrjetet sociale, qoftë me shoqërinë, qoftë me të dalurat, nuk janë brezi jon. Që brezi jon, kemi pas mamin që thoshte të lutem kur të shkosh në disko ato kanaçen, konsumoje. Do të thënë dinin vetëm emrin drogë dhe jo të gjitha llojet dhe format e drogave. Janë kaq shumë. Janë shumë. Janë shumë padallueshme. Janë shumë dhe vlen të përmendet fakti që me fëmijët flas shumë hapur, gjithmonë kam folur shumë hapur dhe po flisja edhe me zonjat e panelit që jo diku në verë, diçka po kontrolloja në YouTube dhe më doli një youtuber që bënte video në Amerikë me adoleshent homeless. Dhe duke qenë se po e shikoja, ishte një lloj informacioni për t'ia dhënë se, ok, tani, kush është shumë i lidhur me fëmijët, e di për ditëshmërinë e tyre, ka qasje në rrjetet e tyre sociale, e ka pak më të lehtë që edhe t'i vëzhgojë edhe t'i ketë nën kontroll. Dhe po ja u shpjegoja, po ja u jepja si një formë informacione që urdhëroja si kanë përfundur. Dhe me thënë, adoleshent të braktisur nga familjet, adoleshent që të gjithë këta adoleshent në bazë kishin pas familje me problematika sociale, me problematika të dhunës, dhe të me thënë, po bëja një analizë që shumica për këtyre ishin adoleshent që e kishin gjetur vetën të braktisur nga prindri, duke qënë se halëja ty ishte të kishin probleme brënda shtëpisë. Është e frikshme, është shumë e frikshme, realisht është... Po, përveç të tjera, shfrika me madhe është që këto janë këthyre në një trend. Janë këthyre në një trend, dhe jo, para pak kohësh, gjej një, s'po jap shumë shpjegime, gjej një cigare mbi tavolinë dhe i them, e kujtë është, a është tim birë. Dhe, dhe me thënë, kanapis, cigaret e hashashit, janë normalizuar dhe brënda për brënda familjes. E shofin, më të duhur kështu, për t'i pasur fëmijët në kontrol, që ta përdorin edhe në shtëpi. Ku do që kalon, në për Tiran, ti mund të ndjesh, dhe më thënë, edhe brënda banesës, po, dhe më thënë, fëmijët e dalojnë shumë letë erën e kanabis. Që do thotë ata e njonin shumë mirë, në ambjentet e tyre, dhe më thënë, ka gjithmonë drogë. I dihet gjithë të lloje drogra? Shumicën, po. Shumicën. Sepse ne kemi gjithë kohës, unë punoj në shkollë për 20 vitesh, edhe kemi bashkëpunim gjithë kohës me inspektorët e policisë, për gjithë format e reja që mund të vinë, që t'jemi ne në DNI për t'i parandaluar më pas. Nuk mund të them që i kam parë në live me gjimnazistët ku unë punoj, në një gjimnazi ka rreth 800 nxënës, edhe pa tjetër që pjesa e cigareve të hashashit, që thot dhe Ariola është normalizuar, ka filluar në fillim me këto cigaret e thjeshta, pastaj trendi këtyre viteve të fundit ka qenë me vape dhe pastaj patjetër që cigaret e hashashit sepse qarkullojnë gjithmonë si trend tek adoleshentët. Aroma, siç thot Ariola, dhe ka raste për shembull që edhe në momentet kur ti ata mund ta konsumojnë në një xhep ku nuk duket, në përobore, në për korridore, në për tualete, me shpejtësi dikush po ruan derën se mos e gjen dikush, por që trendin e kanë.